Përshëndetje të gjithve, fillimisht ju uroj shikim të këndshëm në një ditë të mbarë të kësaj videoje udhëzuese që, siç e patë edhe nga titullimi, ka të bëjë me ndërtimin e një paneli logimi i cili mund të shërbejë shumë mirë për një aplikacion në web. Në fakt, kjo është një detyrë për portofol, një projekt i ngarkuar nxënësve të klasës së 11 në London TIC. E kemi uploaduar tek sistemi Google Classroom dhe kërkojmë prej nxënësve ndërtimin e tre faqeve të ndërlidhura, ja të shikojmë edhe specifikimet e bëra për detyrën e ngarkuar. Janë tre faqe të cilat në formën e një shembulli janë dërguar prej mësuesit së bashku edhe me logon që do të përdoret. Dhe nxënësve të klasës së 11 u kërkohet ndërtimi i këtyre tre faqeve të ndërlidhura, të cilat më vonë do të kompletohen edhe me utilitetet të tjera për ta bërë këtë panel funksional. Grupnjohuritë që kërkohen për ndërtimin e këtij projekti janë njohuritë e gjuhës HTML për të shtuar përmbajtjet, njohuritë e gjuhës CSS për formatimin ose për stilizimin e elementeve të faqes, si dhe njohuritë e gjuhës JavaScript, të cilat do të shërbejnë për kontrollimin e saktësisë së plotësimit të dënave në formularin e loginit. Ndërkohë që më vonë do të kompletohet edhe me utiliteti do të bëhet funksional me njohuritë e gjuhës PHP si edhe të gjuhës së databazave MySQL. Por kjo është një detyrë që nxënësit do të mund ta kryejnë në lëndën e etikut me zgjedhje në klasën e 12 ku edhe zhvillohet kjo pjesë. Pra si përfundim duhet të ndërtohen tre faqe të cilat ndërlidhen me njëra tjetrën. Faqja e parë bën të mundur hyrjen në sistem, ndërkohë që për ata persona që nuk janë regjistruar në faqet e parë kemi linkun për regjistrim, ndërkohë edhe tjetra, nëse dikush ka harruar passwordin, të mund ta zeroj passwordin duke bërë një kërkesë në një faqe apo stafat e cila edhe ajo ka një lidhje në faqen fillestare logimi. Sot në pjesën e parë do të tregojmë ndërtimin e faqes së parë asaj të logimit, që në fakt është edhe pjesa kryesore e punës për këtë detyrë të portofolit, kurse dy të tjerat janë më kollaj për tu edituar. Fillimisht, ja ta minimizojmë, të aktivizojmë fillimisht XAMPP-in, utilitetin që e kemi të instaluar në kompjuterin ton dhe që shërben për të treguar edhe më mirë detaj nga detyra, e cila në faktu është e ndërtuar e plot, por ne kërkojmë vetëm pjesë të saj, ja ta minimizojmë dhe ta hapim vetë këtë sistemin e panelit të logimit këtu në kompjuter. Localhost është adresa e serverit lokal dhe paneli është dosja ku është rezervuar ky utilitet. Paga shumë nxënësve u kërkohet që të ndërtojnë faqe me një pamje të ngjashme. Nuk është problemi për t'i bërë identik, pasi normal që ka të bëjë me zgjedhjen e ngjyrimeve, të arsive të shiritave, gjerësive, etj. Etj. Por, paka shumë do të duken në një trajt të tillë. Shikoni ka, këtu është faqja është edhe sensibël, ndaj vendosjes së mouse-it, në për elemente të ndryshme. Faqja e parë logimi na lejon që ne të shkruajmë adresën e-mail dhe passwordin. Pra duhet të kemi qenë të regjistruar. Faqja tjetër, regjistrimi, na lidh me mundësinë për regjistrim, ku plotësohet në formular emri, mbiemri, adresa dhe vendoset një password. E më pas klikojmë tek regjistro. Ndërkohë që në qovë se kemi haruar, kemi dhe faqen haruat passwordin, zerimi i passwordit, ku shkruajmë adresën e-mail dhe klikojmë bi butonin zeroje, në mënyrë që në e-mail të na vi linku i zerimit. Po këthejmë në faqen fillestare. Pra nëzësve është dërguar nga një screenshot i këtyre pamjive dhe ata duhet të përpishen për të ndërtuar një të tilë. Po e mbyllim të, po shkojmë pikërisht në dosjen ku kemi të rezervuar në kompjuterin tonë të gjitha sistemet e ndryshme në web në serverin ton lokal dhe është dosja XAMPP në C dhe nën të kemi htdocs ose hypertext docs. Krijojmë një dosje të re duke e quajtur paneli 11. Paneli 11 brenda të cilës ne do të krijojmë pemën e informacionit. Kështu për shembull, nëse do të na duhen imazhe dhe na duhen në fakt
do të vendosim dosjen imazhe. Brenda kësaj do të vendosim minimalisht të paktën atë logo që ka nisur mësuesi dhe që shërben për detyrën. Ja ku kemi logon e shkollës, të cilën do ta përfshim, ja ku është tu, më fal. Do ta përfshim në dosjen tonë, ja të kthehemi me back, edhe le ta ngjisim. Vazhdojmë. Po kështu të gjitha skedarët që mund t'i takojnë gjuhës CSS apo JavaScript, ne mund t'i ruajmë në skedar eksternal. Fillimisht mund punojmë edhe me CSS-ën internale ose me skripte brenda në faqe, po pastaj mund t'i nxjerrim ato për ta lehtësuar faqen e gjatësi. Dhe prandaj po shkruaj këtu CSS dhe lë gati dosjen për të rezervuar skedarët eksternal. Edhe këtu skriptet. Ndërkohë që këtu do të krijojmë faqen e parë atë të logimit, të cilën do ta quajmë index. Dhe si e dim si rregull, zakonisht emrat për default emrat vendosen index, emrat e faqeve fillestare. Mirë, atëherë, po hapim me këtë rast editorin. Unë përdor këtu HTML pad, por mund të përdorim shumë bukur edhe Adobe Dreamweaver. Gjatë që kemi një shablon të një faqe e bosh, unë po i dëndësoj pak kodet në mënyrë që të mundet të kursejmë pak hapsiren. Edhe këtu i vendosim këtu një titull faqes, paneli i logimit. Hapim brenda headit etiketa style të stilizimit të faqes. Hapim edhe etiketat e skripteve. Distancojmë pak sa. Edhe fillojmë. Në body vendosim fillimisht të qëndërzojmë pamjen, vendosim etiketën center. Në fakt ka dhe mënyra të tjera të qëndërzimit, por që gjithsesi ne po përdorim këtë metodë center. Dhe brenda saj do të zhvillojmë me radhë elementet e faqes. Unë po ndërtoj një mbajtës, një kontenier me etiketën div, e cila do të përmbajë të gjithë elementet e faqes. Vazhdojmë. Brenda këtij kontenieri, ta hapim edhe paraqitjen e faqes. Fillimisht duke parë edhe paraqitjen e sistemit, duke parë elementet pra që i kemi këtu, ja ta hapim një çik imazhin që të mund ta shikojmë në me detaje. Pra ky është një kontenier. Dhe ne do të vendosim të gjithë elementet. Që të mund ta bëjmë të dukshëm këtë kontenier, le të vendosim të krijojmë një ID. Po pozicionohemi tek stilizimi internal. Edhe vendosim të krijojmë një ID, siç e dim krijohet me shenjën e thurjes, po i vendosim emrin kutia. Hapim klapat dhe fillojmë. I vendosim një gjerësi. Po themi tek është e provuar te diku te 600 pixels në varësi edhe të rezolucionit që ne dëshirojmë. Vendosim edhe një lartësi aproksimative ose të prafërt. Po vendos një 650 ose 600, të shikojmë edhe pastaj, në qoftë se na duhet, mund edhe ta zgjasim, në qoftë se nuk na del vendi. Vendosim një background color. Për ta ngjyrosur, në fakt, unë jam bazuar tek tonalitetet e ngjyrës gri, më falë, jeshile, për këtë, kam këtu të shkarkuar nga interneti disa prej nuancave të ngjyrës jeshile. Unë do të preferoja të bazohesha tek elementet e jeshiles që përsa i takon jeshiles standarde, jeshiles lehtë, jeshiles po themi dark ose të ngjyrën e thellë, olive. Kam përdorë
Gjithashtu dhe yellow green, edhe kjo është një ngjyrë e këndshme që shkon, harmonizohet me gjërat, por mund të përdor shumë bukur dhe si green ose medium si green, si elemente stilizuese për të ngjyrosur elementet e ndryshme. Këto pra pak a shumë janë nuancat e ngjyrës. Nëse jeni kurioz për nuancat e një ngjyre të caktuar, mund të shkruani këtu green shades në rastin tonë. Mundet të hapni këtu sa të doni prej tyre, mundet të zgjidhni se kush mund të plotësoj më mirë kërkesat tuaja duke i parë. Një lloj sikur ke shkuar për të blerë boj për të lyer shtëpinë ose për ndonjë rast të caktuar, kur ne shkojmë e zgjidhim nga paleta direkt janë. Dhe unë nuk kam bërë as më shumë, as më pak, po të njëjtën gjë, kam marrë një paletë edhe aty janë të shënuara edhe në gjuhën angleze tonalitetet, por janë të shënuara edhe me sistemin heksadecimal, si edhe me sistemin RGB të ngjyrave. Mund të përdorim dhe sisteme më të avancuara, si që është për shumë RGBA. Të gjitha këto i keni në materialin bazat në HTML për sa i takon ngjyrave, por shumë bukur mund të udhëzoheni edhe tek faqja W3 Schools, ku janë shumë të detajuara. Vazhdojmë më tutje. Ja pra, kjo ishte pak a shumë paraqitja, kështu që kthehemi këtu dhe vendosim një ngjyrë në sfond që unë do të thosha sea green. Ajo më pëlqeu se është pak pak më ftohtë. Vendosim gjithashtu që ky kontener të mundet të ketë edhe cepa të rrumbullakosur. Border radius. Dhe le të themi se do t'i rrumbullakosim me 15 pixels. Po japim të rrumbullakosim. Normal që nuk është faqur gjë ende për arsye se ne nuk kemi lidhur ID-n me div-in. Atëherë po vendosim këtu që konteneri div të jetë i lidhur me ID-n që sapo e krijuam dhe që po vendosim brenda thonjzave dhe ka emrin kutia. Kjo do të bëjë të mundur shfaqjen e saj. Le t'i rrumbullakosim edhe pak më shumë cepat. Po themi 20 pixels. Ja të kemi këtu dhe më duket se plotëson kërkesat. Okej. Bem, mirë. Vendosim tani brenda kutis elementin e parë. Është një imazh. Vendosim këtë me etiketën IMG. Automatikisht editori na ndihmoi për të shkruetur se ku ndodhi dhe ne e dimë që e kemi në dosjen e imazheve, imazhe. Emrin e ka logo .png. Kështu që ky element do të vendoset këtu sipër. Po do thotë kush po pse nuk ka dalë? Po nuk ka dalë për arsye se ende nuk e kemi rezervuar për herë të parë faqen, do ta rezervojmë faqen pikërisht në atë dosje ku edhe menduam që të ndërtojmë sistemin tonë të logimit në Xamp, të Docs, ja kjo është rruga dhe kemi paneli 11. Tu do të kemi index dhe kjo do të bëjë të mundur lidhjen e gjithë elementeve. Ja te kemi. Vetëm se duket që është goxha i madh si imazh, kjo logo duhet zvogëluar. Tu vendosim një alter tekst, po themi logo shkolla aulona. Vendosim gjithashtu edhe ta distancojmë, edhe ta zvogëlojmë, edhe ta distancojmë nga kufiri i sipërm. Fundi po e lidhim me një ID. Mundet që ta bëjmë, po themi stilizimin dhe këtu, por shumë bukur, mundet që ta bëjmë stilizimin dhe në pjesën e sipërme. Kështu atëherë, po shkojmë dhe po ndërtojmë një ID të re. IMG do ta quaj një me qënë se mund të vendosim edhe ndonjë imazh tjetër. Kështu që po shkruajmë këtu width-in edhe në qoftë se duam edhe ndonjë karakteristikë tjetër, po e vendos diku te 100 x. Dhe le të shikojmë se si do të ndikojë kur ta lidhim me ID-në e ndërtuar. ID baraz në thonjza edhe themi IMG1. Le të shikojmë zvoglimin e saj. Tani le ta distancojmë duke përdorur ikonin break, një break. Vendosim edhe
që të jetë, më falë, të jetë forma ere e breakut, pastaj se sa mund të distancojmë, të mund të shikoni vetë, në që se duham të distancojmë të gjithë kutin, shtuam edhe një break të sipër, ja të kemi, poshtë pjesës imazhit, kemi për të vendosur dy etiketa, është regjistrimi edhe logimi. Ekzistojnë dy mundësi për t'i vendosur këto. Mundet që të përdorim një listë të parënditur me etiketën UL dhe brenda saj të vendosim dy elemente të listës me etiketën LI, por mund ta bëjmë një gjë të tillë edhe me anë të një tabele me një resht dhe dy qeliza. Tu po vendos që të ketë një farë hapësire të lirë, vendosim këtu të krijojmë tabelën, atëre me etiketën table. Brenda saj etiketa e reshtit të vetëm, të R. Brenda ti etiketa të D. Këtë qelizë e marim dhe e kopjojmë e ngjitim. Brenda tyre do të vendosim përmbajtjet si që dhe thamë, do të shkruajmë përmbajtjen me gërma kapitale. Le të themi këtu regjistrimi. Dhe le të themi këtu tek qeliza tjetër logimi. Të kuptojemi që këtu diçka u shfaq, por normale që po nuk bëm stilizimin e sakt të tabelës, edhe të elementeve të tjerë brenda kësaj tabele, normale që nuk duket bukur. Për këtë, po spostohemi në pjesën e sipërme dhe le të fillojmë nga stilizimi i tabelës. Tabelës do t'i japim një gjerësi, do t'i japim edhe një lartësi. Fundja po i japim edhe, po bëjmë edhe kolapsimin e borderave në mënyrë që të mos kemi të ashtu quhet në cell spacing. Atëre, po vendos selektorin table, hapim klapa gjerpërushe, dhe brenda saj fillojmë që të shkruajmë width-in, gjë e parë, width-i, e gjithë kutia është 600, ne po lëmë një 450 për gjerësinë, e buton më të bëjmë dhe 500, e shikojmë se si duket me 450 për x, po, ndërkohë që si lartësi, le të shikojmë ta provojmë njëherë me 40 piksela se si do të duket. Kalojmë në resht të ri. 40 për x. Border collapse ka qenë atributi që kemi përdorur kur jemi marrë me materialin e tabelave me CSS versioni 2. Edhe ne po e vendosim edhe këtu, border collapse. Dhe vlera që do t'japim është prap collapse. Pra borderat janë të kolapsuar. Ndërkohë shkojmë dhe e lidhim. A, nuk kemi nevojë të lidhim gjë sepse nuk e kemi kryer si ID, po thjesht kemi vendosur një selektor, kështu që tabela automatikisht do t'i bindet rregullit që deklaruam në pjesën e sipërme. Vazhdojmë tani me selektorin tjetër që i takon reshtit. Elementi të rë, ose selektori të rë. Ne po vendosim të kë selektori të rë që shkrimet brenda reshtit të jenë të qëndërzuara. Ndërkohë që do t'i japim edhe një ngjyrë, një jeshile të letë, që dhe e kishim atje të kë modeli, për të qëndërzuar tekstet, tekst line është atributi, edhe center, ndërkohë që do t'i vendosim edhe një ngjyrë shkrimit, po vendosim light green, atëre color është atributi përsa i takon ngjyrës e shkrimit, dhe light green është ngjyra që po supozojmë të përdonim ne. Ja të kemi, kjo ishte përsa i takon, po temi stilizimit të reshtit, po pozicionohemi pak më poshtë dhe le të kryojmë, po kësa e ra do të kryojmë, me që nëse kemi dy qeliza, do të kryojmë një ID me emrin të dë një. Qeliza një unë nënkuptoj qelizën majta se ty ku kam shënuar fjallën regjistrimi. Po hapim
edhe klapat gjarprushe në mënyrë që të vazhdojmë stilizimin e saj. Po i vendos një background color të veçantë, po i jap edhe një gjerësi, gjerësin do të jap sa gjysma e 450-shës dhe një font size. Border color, background color, më fal, background color. A viz color. Po përdor një përdori një sea green. Sea green. Unë i kisha kodet e ngjyrave gati në fakt, por më së shumti po punoj me emrat e tyre, është e njëjta gjë, nuk ka asnjë problem. Tani që të hyjë në veprim kjo, duhet vendosim ID-n këtu. Të lidhim me TD1-shin dhe le të shikojmë rezultatin. A, ka një problem, ka një problem. Shiko, si green duket kemi ngjyrën e sfondit, shikojmë këtu lart, a, të kutis. Prandaj, këtu, pikërisht e TD1-shin po bëj një light, edhe kjo ka kuptim, light, light si green. Ka kuptim, nuk zja erdi. Ndërkohë që thamë, do t'i vendosim edhe një width. Gjysme e ka qenë 50, atëre 225 për x. Kjo ishte për sa i takon, po themi, të dë njëshi. Unë po e kopjoj, si që kam, po e kopjoj, dhe do t'a modifikoj për të kryuar një ID të re, është dyshi, është Eliza Djafas. Këtu tani që të kuptohet që faqja do t'i shërbej logimit të plan të parë, jo registrimit, unë do të vendos një ngjyrë tjetër në sfond të qelizës të TD2-shit, do të vendos një ngjyrë ulliri, olive për ngjyrë. Gjërësin mire kam, nuk do të atrazoj, vendëm se duhet të shkoj që ta lithani me ID-në e dur, po pozicionohemi të këtë dëja filestare këtu dhe themi ID baraz në thonjza TD2 dhe le të hyj dhe në fuqi. Tjetra kemi për të bërë të mundur që kur të vendoset mouse-i mbi kutizat konkrete të regjistrimit dhe logimit të kemi dhe efektin hover ose të ngjyrosit me një ngjyrë të caktuar. Atëre, për ta realizuar këtë, po krijojmë sërish si që kishim emërtesën e ID-s, TD1, për ID-në e parë, hapim klapën dhe kemi background color, background color, dhe në mënyrë që të mund të theksojmë, unë do të lozë me ngjyrat. Kjo ka një ngjyrë të veçantë që quhet light sea green, kjo ka olive. Kur të vendoset mouse-i mbi këtë që është light sea green, kjo do të bëhet olive. E kundërta do të ndodhi kur të vendosim mouse-in sipër logimit. Atëherë, background color-in po themi olive. Dua edhe një gjë, në mënyrë që të mund të theksohet pikërisht teksti që tjetë më i ledzueshëm, sepse kur vendosim mouse-in sipër duhet bëhet më i theksuar, do të vendos edhe një color, edhe të temi white, white për të rritur kontrastin e ngjyrës së shkrimit me atë të sfondit. A, ka një gjë, akoma nuk e kemi specifikuar, duhet vendosur këtu dhe subselector, që në rastin tonë është hover, në po temi në atë event, kur ne hover, tani po, tani jemi në regull që i bje kur të vendosim mouse-in si për do ndodhi kjo, ja dhe shikojnë dhe shkrimin i cili u bë i barë. Po e marë të si që kam dhe po e kopjoj për ta modifikuar për e dyshin, për qelizën e dytë, vetëm se këtu do të temi i bje light si green, light si green. Njërë në shkrimi po e lë për sëri kështu të balë. Atere, kur vendoset mouse-i këtu, shikojë një vetë. Nërko, e kundër të ndodhë kur vendoset mouse-i këtu. Mirë atere, përfunduam pun me këtë pjesë dhe letë të kthehemi tek modeli ynë, do të vendosim tekstin mirë se vini, do të formatojmë tjeti dukshëm e pastaj me elementet që kemi në vazhdim, do të eci më tutje. Po vendos që të lë hapsirë, nga reshti në resht me dy break, line breaks, dhe vazhdojmë.
Për të specifikuar titullin, unë po vendos një H3. Kjo është si më e përshtatshme këtu. Dhe them tu mirë se vini. Sërish. Ja di vendosim edhe këtë pikë çuditse. Normal që u shfaq, por ne do bëjmë specifikimet për stilizimin e këtij elementi në pjesën e sipërme për ta zbukuruar atë. Le ta quajmë për shembull, mund ta quajmë titulli. Le ta quajmë titulli. Shkojmë lart. Ajdin vendosim titulli. Hapim edhe klapat dhe fillojmë që të specifikojmë madhësinë e shkrimit. Do vendosim këtu, do ta provojmë ngjyrën po ashtu, do ta provojmë. Dhe font family janë tre atribute që mund të provojmë këtu. Atëherë, për sa i takon madhësisë së shkrimit, font size dhe po vendosim në 25, 30, 35, shikojmë 35 për x. Dhe që të shikojmë edhe veprimin e saj, pozicionohemi te H3 e lidhim ID e kishim titulli. Dhe le ta shikojmë edhe madhësinë. Më duket se nuk është keq, duket se është mirë, duket mirë. Okej. Okay. Mirë se vini sërish. Po i vendosim edhe një ngjyrë shkrimit, një ngjyrë, edhe shikën tu. Ngjyrën po e vendosim, unë mendoj që të përdor, këto janë elemente stilistike, nuk kanë lidhje fare me funksionalitetin, mund t'i zgjidhni si të doni, nuk ju ndalon njeri, po unë do t'ja vendos si këto shkrimet që kam këtu te logimi dhe te regjistrimi. Ja da shikajmë qik, atere, ja ku i kemi, mund të vendosim si element për shkrimin ngjyrën light green. Këtë kam vendosur unë për te, jam të rreshti, ja ku jam këtu. Light green. Edhe mund ta provojmë, që s'ka asnjë gjë. Atëre light green. Dhe le ta shikojmë të vendosim edhe çik pik presin që të shfaqet light green, pra mirë se vjen. Ah, nuk më më pëlqej ka. Nuk më pëlqej ka. Ktu duket më bukur me këtë ngjyrën e ullirit, po mirë atëre, do punojmë qik me kodet. Atëre vendosim turjen këtu. Dhe si që dim gjyre bardë ka 6 fët. Dy të parat janë me kuqja. Ajo në mes është jeshilja. A dhe dy të fundit janë bluja. Dhe kjo është e barda që dori. Atëre po zvogloj një qik vlerat. Po lë vlerën e jeshiles po e lë të lartë. Po zvogloj pak vlerat e të kuqes. Mundve dhe më poshtë. Po vendos këtu font family, po zgjedh një gërm që mund të më pëlqej. Font family. Mua më pëlqen Tahoma. Bile se po të duan, mund të bëjmë edhe bold. E mi se kjo është, goxha bold është, mund të shtoja edhe gërmat e tjera. Mund të shtoja edhe gërmat e tjera, me presje të shtoja edhe gërmat e tjera. Mund po mjaftoj me këtë, sepse Tahoma është një nga gërmat e cila s'mund të ndodhi që të mos jetë instaluar nëpër sisteme rallë, tek mund të ndodhi, por përgjithsisht është e instaluar. Vazhdojmë më tutje, kalojmë në rreshta të rinj, po distancën prapë me dy break. Dhe poshtë këtyre do të fillojmë formularin. Tani këtu jemi te formulari. Dhe kjo që bëhet me etiketën form. Ne e dimë këtu, e kemi ndërtuar kushtisë sa herë. Te formulari unë do të vendos edhe metodën dhe se çfarë do ndodhi si action. Atëherë, metodën që do të zgjedh është metoda e postimit. Jemi këtu method në thonjza post. Dhe ja ta mbyllim, ne të kalojmë më tutje. Ha, vendosim një hapësirë tutje action. Unë mendoj që do të ndërtojmë një faqe e cila në fakt i takon që tjetë në PHP. Unë po e parashikoj tani, mund dhe të ndryshojmë emrin se s'ka një problem. Ne kemi përdorur faqen Welcome PHP që e kishim edhe tek detyrat të ushtrimet e zgjidhjeve dhe te testi që ju kërkova. E kishim Welcome PHP. Unë po them Login PHP. Kjo nën kupton një faqe që tek e cila ne do përfundojmë pasi të jemi loguar.
mund të jetë me çfarë do lloj emrin, mund të përmbaj zgjedhje të tjera në vazhdim pasaj për të punuar. Po, pak a shumë kjo është. Ndërkohë, kalojmë në reshtëri dhe fillojmë. Po vendos fillimisht dy inpute. Dy inpute janë. Njëri input është i tipit adres e-maili, pra e-mail, kurse inputi tjetër do të jetë password, tipi password. Atëherë pozicionojmë me inputin. Inputi parë e thamë që e kemi të tipit email. Po kështu do krijojmë dhe ID për to, nuk diskutohet. Ja ta vendosim që tani ta bëjmë gati. Do vendosim edhe name, kuptohet. Në mënyrë që ti drejtohemi elementit. Po kështu name do vendosim edhe te formulari. Ju e mbani mend shumë mirë se si kemi vepruar edhe te kalkulatori. I kemi emërtuar të gjithë elementet. Dhe tjetra, juve vutre që unë jam duke punuar gjerësisht me ID. Pra, nuk po përdor klasat. Edhe ID-t, edhe klasat i kemi të reguar që në klasën e 10, tek programi që kemi zhvilluar që në klasët e 10, ja ku jemi tek web 10-a, dhe vinire, kemi të reguar dhe etiketën klas, dhe etiketën ID, po ashtu kemi shembuj të përdorimit të tyre, ja shikojeni pak, këtë si shembull që kemi bërë qysh atëherë dhe ne e dim që një klas deklarohet me pik përpara, kurse një ID deklarohet me thurje. Do thotë dikush, po pse janë dy kur bë kërkan të njëjtën gjë? Në fakt kanë ndryshim mes tyre. Pasi një ID i specifikohet vetëm i drejtohet vetëm një elementi, shumë specifike për një element krijohet ID-ja. Dhe enka se e ndërtojmë ID-n në mënyrë që i shfrytëzojmë të JavaScript-et kur të bëjmë kontrollimin e vlefshmërisë ose edhe ndonjë funksion tjetër që do ta ndërtojmë me JavaScript-e. Po s'ka asnjë problem që elementet të cilët nuk na prishin punë, bie fjala, shikojeni këtë kutia këtu. Unë e kam deklaruar me ID. Në qoftë se unë dëshiroj, mund ta deklaroj edhe me klas. Meqense është një kontener i madh dhe përmban shumë elemente, unë mund ta formatoj si klas, vetëm se do shkoj këtu dhe në vend të shoj një thurje që kam bërë në fillim, ku do të vendos një pik dhe gjithçka rikthehet sërish siç duhet. Ja tek e keni, tashmë e kam formatuar si një klas, sepse mund të vendos karakteristika që do të mund të formatojnë një herazi shumë elemente. Kurse për elementet të veçanta pastaj brenda kutis unë do të punoj me ID. Kjo ishte. Vazhdojmë tani me elementin e parë, është inputi i parë aty ku do shkruajmë adresën email. Po të shikojmë tu tek ekzempjua te shembulli, shikoj. Ne nuk e kemi si një etiket këtë specifikimin adresa e-mail ose username-i. Nuk e kemi këtu përpara, e kemi brenda kutis. Kemi edhe shenjën këtu yllin që tregon se është një element i domosdoshëm për t'u dhënë, është required në anglisht. Kjo shumë bukur mund të vendoset me anë të një atributi të veçantë që do ta vendosim tani. Place holder baraz, në thonjza, adresa, e-mail. Vendosim edhe ylli, tu, ja të kemi. Ndërkohë që ne shumë bukur do vendosim edhe etiketën value, më falë, atributin value, po e lë për momentin bosh, sepse kjo vlerë mund të lexohet. Të pra e do të përdorim për më vonë. Ndërkohë që po kaloj në reshtëri me bërët. Ja të kaloj në reshtëri këtu. Dhe si që kemi këtë, le ta ngjisim edhe një herë. A, nuk do t'i marrë të bërët këtu, do t'i ngjisim më mbrapa bërët, por të vendosim një qikë këtu. Vendosim këtë. Ja. Vedëm se do ndryshojmë. Tu do themi password. Password. Dhe këtu do të themi përsëri password. Passwordi. E lëmë fillim, mirë është, në regull. Këtu, unë do t'i stilizoj në fakt shumë gjashëm me njëra tjetërën. Për këtë do të krijoj një ID të veçantë. Do t'a quaj ID-n e inputit. Atër shkojmë këtu lartë dhe themi vendosim thurje input
ja, do ta vendos in një, sepse mund të kem disa inputet dhe duat i diferencoj ata. Atëre, in një, vendos hapë klapat gjatrushe, dhe ju vendos gjerësi, lartësi, gjyrës fondi, border, mund të vendos se sa të mëdha do t'jerë në gërmat, qëfar ngjyre do të ketë shkrimi, këto janë karakteristika që do të përdorë këtu brenda. Atëre, width, po ta, më falë, width, dy pika, vazhdojmë. Po ta shikojmë ne këtë elementin këtu lartë e bëm 450, do në them që të ndjekim të njëtë në gjerësi, pra ndaj edhe këtu du të tërsha 450 për x, dhe height, po e provoj me 20, jo, me 30 për x, 30 për x, se 20 kemi bërë atë reshtin atë sipër. Në fakt që të fillojmë edhe të shikojmë, të kontrollojmë mirë se çfarë ndodh me këto dy elemente, është mirë që t'i lidhim. Atëre, po vendos tu in 1 tek të dy elementet, tek ID-t e tyre, in 1, edhe tek kjo tjetra këtu, in 1. Tu in 1. Kështu që tani i kemi të dyja dhe mund t'i kontrollojmë shumë bukur. Vazhdojmë me specifikimin e karakteristikave të tjera. Atëherë po marr background colorin, ta vendosim background colorin. Do të vendosim një, ja ta shikojmë. Po e kopjojmë qenëse e kam këtu si një vlerë që ta provoj njëherë se si duket. Ashtu light si green, ja nuk po më çeka sepse nuk kombinon këto dy jeshilet, janë të dyja të ftohta. Atëherë do të vendosim yellow green, që është pak më nxet, më kaloroze. Yellow green. Dhe ta shikojmë. Yellow green. Okej. Okay. Vendosim edhe madhësinë e shkrimit, font sizing. Vendosim e që të jetë të 30. Ta shikojmë të 30 piksela. 30 për x. Po që edhe ndryshme. Jo, është e madhe. Të madhe, da vendosim 20. Vendosim 20, besoj se duhet jetë më mirë. Është më mirë kjo. Po i regulojmë edhe, le të themi dhe ngjyrën e shkrimit, do të preferoj që të ishte më erë që të dukej më mirë. Atëre color do të bëjmë dark green, pra e green e sel. Dark green. E kjo e bëmë më të lezueshme. Okej, në regu, kjo është më e lezueshme. Vendosim tani që të kryojmë edhe butonin login ose logohu. Pozicionojme në pjesën e poshtme edhe vazhdojmë. Vendosim fillimisht dy bërët. Po kopjoj faktikisht të njëjtin input, po do të ndryshoj në fakt edhe thjesht do ta kopjoj për shpejtësi, ta ngjisim. Tipin tu e kemi button, mund ta kisha kryer edhe me etiketën button, nuk diskutohet. Tipin tu e kemi button. ID-n, do kryoj një ID, BT1 ose butoni 1, BT1. Këtu do i vendos një emër, ju thash edhe që parë, në fakt mund ta bëj edhe në një moment të dytë, in 1. In 2 edhe tek formulari kemi etiketën name, do them F1, pa i bëjtë shkruta që kur të punojmë me JavaScript e mos kemi shumë problem për të shkruajtur. Ashtu, po kështu, këtu nuk ka nevoj për placeholder, po këtu ka nevoj për, ja ku jemi tu, për value, dhe value duhet vendosur të brënda thonjësave me gërma, po e bëjmë gërma kapitale logohu ose e ta zgjasim pak që të ketë normale shë ne do të azmandojmë të do t'japim tjetë dimension, nuk diskutohet fare, po kështu do t'a distancoj një qik nga këto elementet e kutizave nga dy që janë këtu
do ta bëj, ta provoj një herë katër. Okej, okay, në rregull. Për arsye se këtu duhet të vendos edhe shënimin haruat passwordin në mënyrë që të mund të kërkojmë zerimin e passwordit. Tani shkojmë në pjesën e sipërme dhe krijojmë ID-n, e kishim BT1. Atëherë thurje BT1. Dhe fillojmë të specifikojmë karakteristikat. Edhe butonin, po ta shikojmë atje te modeli, e kemi me të njëjtën gjerësi. Atëherë width 450px. Ja, dhe kemi 450, po. Ndërkohë që do t'japim edhe një lartësi që 30 e dham të këshiritat e inputeve, do t'japim më të madhe. Në të hajti, po e bëjmë 50px. Le t'i jap edhe një ngjyrë, një background color. Më them që do t'a kombinoj me këtë ngjyrën, light, e shu, më falë, yellow, green që kam përdorur këtu. Prandaj po e kopjoj këtu, edhe po e ngjis direkt. Këtu. Po i bëj edhe cepa të rumbulla kosur, me border radius, me një vlerë, ta provoj me 15px, jo është madhe. Këtu. Biles jo, do t'a bëj 10 fare. 10px. Tu. Pa tjetër që do zgjedh që ta zmadhoj edhe shkrimin. Mua më pëlqyen këto ngjyrat këtu edhe madhësia këtu dhe le ta shikojmë njerë si vetë me këto të dyja që kishin të inputet. Kështu si ngjyrë e pres mirë, nuk diskutohet. Është mirë, nuk diskutohet. Si madhësi nuk më pëlqen, atëre, ata bëjmë pra tjetër 30, tjetë më e dukshme. Po, shumë mirë. Ja, këtu është mirë. Kjo është. Atëre, paka shumë, ja ku jemi. Ndërkohë, që të mund të kontrolloj, më mirë me serverin lokal, po jap një save, ose një CTRL-S, po vi këtu në browse, dhe po shkruajmë adresën localhost, paneli, si që duke doli. Ndërkohë që ne duam që të kontrollojmë tani paneli 11, se kështu e kemi emrin e dosjes son. Paneli 11. Ja ku jemi. Mund të doj që ta ulësh pak, mund të doj që të ndryshosh në ngjyrë, por nuk ka asë edhe një problem pasi jemi goxha të prafruar me modelin që kemi zgjedhur. Po ashtu të mos harojmë tani të kthehemi tek butoni edhe diçka tjetër që e kemi lënë më njanë, që edhe mund të ashtojmë në një moment të dytë, por do të vendosim këtu. On klik të mausit, të aktivizohet një funksion i caktuar të cilin mund të hartojmë në JavaScript. Për shumë, mund të hartojmë dhe në PHP për të kontroluar a janë plotësuar të dhënat që kërkohen, ato që kanë yllin, dhe si janë plotësuar sakt. Pra ndaj unë po shkruaj këtu emrin në një funksioni kontrolim, ose kontrolo, si të tuash, me klapat dhe për e legati që të mund të specifikoj. Dhe të kuptojemi që do të kryoj këtu në pjesën e skripteve një funksion të cilin mund të kompletoj më vonë. Kontrolim. Po vendose të kalojmë atë tanë të hapëm në trupin e funksionit, të kalojmë rështri dhe letë mbushet në një moment tjetër. Kjo ishte, po themi, kryimi bërja gati dhe pjesës skriptit. Po, në kam betur edhe nga kam bete dhe paragrafi. Paragrafi, ja, unë nësem të pozicionojmë, të thyjmë këtu këtë pjesëzën, dhe të vendosim me etiketën P, një paragraf, më falë, një paragraf, tu, do të themi haruat passwordin, ose keni haruat passwordin, edhe një pikë pyetje, tu, edhe jemi në regull. Në fakt, po ta shikojmë, shikojeni vetë ju, se ku del kjo, kjo del të. Edhe diçka që naka, po themi, ka përcyrë butoni poshtë, për të e regulojmë ne, të e regulojmë. Atere të mirë se vini, në pjesën e poshtë, me të mirë se vini, sërisht, ne po e heshim, se vetë hëtë e kanë një, e kryon një reshtë boshë, po e heshim të.
po kështu edhe këtu lart. Po e heqim. Dhe apo ta shikosh tani, paka shumë erdi. Ashtë. Ne tani vetëm duhet të regulojmë këtë pjesën e paragrafit, të mirë të është paragrafit haruar passwordin, ta stilizojmë, ta ngjyrosim, ta pozicionojmë aty ku duhet, në mënyrë që të paka shumë të përputhet me modelin tonë. Atëre, fillimisht po vendosim një, të kryojmë një ID të paragrafi me emrin P1. ID baraz në tronjza P1. Shkojmë lartë dhe fillojmë të specifikojmë në mënyrë që edhe ta rrugojmë para që tjene paragrafi. Ja ID-ja dhe fillojmë. Text align. Ne do të vendosim write vlerën. Edhe pikë presin. Dhe kuptohet që kjo shkoj djathas. Vetëm se si që edhe e shikoni, vajti djathas e ungjit me paretin e djath të kutis. Për këtë ne na duhet padding. Po mani mënd sell padding ka qenë atributi në HTML, kurse këtu është padding, thjesht padding. Atëre, po vendosim një padding. Me vlerën, le ta provojmë fundja se sa piksel do ta distancojmë nga pareti. Le të themi këtu 80px. Dhe, po ka një gjë. Vërtet që u distancua 80 piksela, por u distancua në të 4 drejtime. Dhe këtu, dhe këtej po, ne i kemi dhënë orientimin gjatës dhe nuk duket. Kështu që ne duam ta orienta, ta distancojmë vetëm anë e djatë. Atëre padding right. Kjo do të na bëjë të mundur që të distancoj vetëm në pjesën djathas. Këto pjesët e tjera nuk të razohen. Kjo është. Kjo është edhe duket shumë mirë. Po vendosim që edhe ta kolorizojmë, t'japim një ngjyrë pak a shumë si ky sfondi i inputit tu, një yellow green, që mund ta marrim edhe këtu lart për shpejtësinë. E kopjova dhe e ngjita. Ashtu dhe. Më fal, duhet color, e heqim backgroundin. Atë do ngjyrosë vetëm tekstin. Mundet që ti bëjmë edhe një efekt. Atëherë po vendosim P1-shi përsëri si ID, edhe të vendosim edhe hover si nën selektor, hover, edhe të themi që backgroundin ta marri, kolorin në background ta marri të bardhë që të ndizet pra, kur vendos mouse-in sipër. Ja. Ndjerosim të ta qëjmë të white, kjo do të bëjtë mundë që kur vendoset mouse-i sipër, këtu background color, dhe heqim pra backgroundin, na duhet vetëm color që i ta kontekstit, ja, si undez, u bë e barë, që të theksoj pra. Këto ishin gjërat që doja të theksoj dhe kjo është përsa i ta konë ndërtimit vetëm të faqes së parë me emrin index. Ne na duhen dhe dy faqe të tjera, faqe 2 është registrim ose registrou, faqe 3 është reseti ose zero passwordin. Unë po jap një save dhe po ju lë në një ditë të mbarë. Miru pafshi.